Lajmi ndërtë tjera do të ndishni e tjera ishte një situatë tensioni në bulerat të Gjirokastrës, por si ndodhi ngjarja ku forca trenera lanë të vrarë 35 vjeçarin që qëlloi me armë zjarrin me policinë. Familja e 35 vjeçarit nga Bularati hapi sot dyert e murtit, edhe pse familjarët nuk pranuar të prononcohen, me kamerën tonë sekuruan disa opinione. Për ngjarjen reagoi dhe kreu i Partisë së Bashkimit të Drejtave të Njeriut, Vangel Dule, i cili nuk nguroi të akuzojë policinë për paftësi. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit të televizionit Kanal 7, ju njohim gjerësisht me informacione të përgatitura për këtë edicion informativ. E dita ishte një situatë tensioni në bulerat të Gjirokastrës, por si ndodhi ngjarja ku forca të rënea lanë të vrarë 35 vjeçarin që qëlloi me armë zjarri mbi policinë. Televizioni Kanal 7 ndoqi nga afër ngjarje. Pas shkëmbimit të zjarrit me policinë, 35 vjeçari që sulmoi me armë forcat e policisë shqiptare në bulerat të Gjirokastrës të dielën mbeti vrarë. Policia e shtetit njoftoi se kjo ndodhi pas 2 orësh përpjekje për të arrestuar Konstantin Kaçifën, i konsideruar ekstremist. Forcat e rënë ishin vënë ndikët e tij në faqen e malit mbi depon e ujit të fshatit Bularat. Pasi lokalizuan ata, i kanë bërë thirrje të rregullt dhe të dorëzohet, por Kaçifa nuk ishte përgjigjur thirrjes herë pasershme të policisë. Ka hapur zjarr duke rrezikuar jetën efektive edhe për shkak të terrenit, ku mundësia e mbrojtjes ishte e ulët. Forcat e rënë janë kundërpërgjigjur dhe gjatë shkëmbimit të zjarrit, por pasoi Kaçifa u vra. Në vendngjarje shkoi grupi hetimor dhe në drejtim në prokurorisë së krimeve të rënda, po punon për zbardhjen e plotë të saj. E gjitha nisi rreth orës 10 të paraditës së kësaj të diele, pak minuta para se të niste ceremonia për ushtarët grek, ku i pranishëm ishte edhe ambasadorja greke. Sipas policisë, Kaçifa kishte qelluar fillimisht me armë zjarri në ajër, dhe kur forcat blu shkuan drejt vendit, ai hapi zjarr ndaj tyre. Zbrazi një karikator të dorë automatiku nga një distancë prej 10 metrash largësi dhe katër plumba goditën makinën e policisë. Ky ka qenë moment kur policia lokale kërkoi ndihmën e forcave të rënës, të cilët zbarkuan në Bularat me helikopter. Pas shumë tentativash për dorëzimin nga uniformat blu, Kaçifa, i veshur edhe me uniformë ushtarake, ka vazhduar të qelloi për më shumë se 30 minuta në drejtim të policisë. Në njoftimin zyrtar të drejtorisë së policisë së shtetit, thuhet se ekzekutimi i 35 vjeçarit erdhi si rezultat i rezistencës së tij përdorësuar pajisisht. Madje u tentua disa herë të negocojë, por rezultati që i pa suksesshëm. Në këto kushte, vazhdon njoftimi, ishin vënë rrezik jetët efektive të cilët gjatë shkëmbimit të zjarrit e ekzekutuan të rion. Në vendngjarje u gjetën 31 gzhoja dhe 2 karakatorë të zbrazur dhe një çantë me fishek ushtarak. Konstantinas Kaçifa, banor i Bularat, i kishte kohë që jetonte në Greqi. Një javë më parë ishte kthyer në fshatin e tij. Në profilin e tij në Facebook, Kaçifa kishte shumë mesazhe ku bënte thirrje për rezistencën e grekëve në jug të Shqipërisë, të cilët i quajnë Forepirot. Në njërin prej këtyre mesazheve, Kaçifa shkruante: Rama dhe Cipras bëjnë plane pa të zotët e shtëpisë, por një që jeni të sigurt, rinia e Vorio e Pirit nuk do të qëndrojë spektatore. Thirrën të gjithë grekët e Vorio e Pirit që në 28 tetor të dërgojnë një mesazh në çdo an: grek ose vdekje. Një ditë pas ngjarjes, familja e 35 vjeçarit nga Bularati hapi sot dyert e murtit, edhe pse nuk pranuan të prononcohen për mediat, me kamerën tonë siguruam disa opinione. Një ditë pas vrasjes së 35 vjeçarit nga Bularati i Gjirokastrës, situata në këtë fshat në pamje të parë është e qetë, por banorët kundërshtojnë veprimin e policisë shqiptare. Familja e 35 vjeçarit grek Konstantinos Kaçifa, mamaja dhe dy motrat e tij, bashkë me të afërmit kanë hapur dyert e mortit. Ata nuk kanë pranuar të japin prononcim për gazetarët. Në dhimbjen e tyre nuk mund të thonë asnjë vafë. Do ju lutem shumë largoni. Më falni, ju jeni familjar? Unë jam kripla kushtet. Por me kamerën tonë mundësuam disa opinione nga banorët e zonës që kanë shkuar për ngushëllime sipas zakoneve. Në banesën e tij ka shkuar dhe personazhi i njohur politik në vend, si Spiro Ksera, ish deputet dhe ministri i Partisë Demokratike. Skotosun të pedi. Dhe ne prepe në skotosun të pedi, të pedi në topja në ne. Oti kja ne kane, itan antropos dhe nitan e zoo. Si e vlerësoni? Si e vlerësoni? Tani ju e vlerësoni që është, të shofim që bëhet. Ne kemi artu për ngushëllim, që dojmë pranë familjes,
sipas zakonit dhe traditës së Kadropullit. Faleminderit. Cili është opinioni juaj për këtë? Zoti Ksera. A keni qenë prezant në festë, zoti Ksera? Keni folur me autoritete? Nuk kemi lënë. Unë erdha në fshatin Bularat në orën 12:03 minuta. Në ato kohë vinte një helikopter, po sipas protokollit filloi mitingu përkujtimor dhe vazhdoi rregullisht. Gjatë kohës së mitingut dora një të fikët në pranë ambasadorja fjalën dhe tha uroj të jetë diçka e lehtë. Dhe vazhdoi dhe u mbyll, u bë dreka dhe pastaj me që nuk kisha internet tu dhe kisha marrë në mëngjes dy lajme, një në Jurgucat nga një gazetar në Tiranë që ka ndodhur ngjarje dhe erdha këtu dhe pash që kishte shumë forca policore, nuk pash njeri as me armë, nuk dëgjova as pushkë, domon krisma, ndë janë në miting dhe pas mitingut u largova pa bërë asnjë koment. Kur vajtë në Gjirokastë, merë një mesaj që Konstantin është vrarë. Unë dhe ratere në orën 4, nuk dhja kush ishte vrarë, veç që më kishte thërë një personalitet i Dropullit, i bashkisë që... Më pas keni ardhur sërisht në fshatë, po. Qëfar ndodhi konkretisht? Cilat janë burimet që ju keni mundur të zbulonit? Burimet unë që ka marë mërëm si gazetar, me që jam gazetar i lirë, dhe jam antari unë të gazetarëve të Shqipërisë, ka marë këto burime. Konstantino ka qenë orën 9 në kafene që jemi këtu përba, në kraun tim, dhe pinte kafe bashkë me të tjerën në fshat. Ishte i qetë dhe me sa ka e njohën dhe më përpara, Konstantino, të themi sinqerisht, nuk ka dhe në një shkans që ishte ekstremist. Vetëm të themi me sinqeritet që Konstantino kishte një pasion në ngritje në flamurit. Flamurit e qonte nga herë. Me sa di 5 ditë para këtu, është bërë një presion psikologjik nga forca të policisë, nuk e di çfarë policia ishte, si që tonë fshatare këtu, që Konstantino të zbriste poshta të flamurit që është lartë në malë, bi një kry që në malë. Ai është jashtë teritorit të monumentit, ai nuk pranoj këtë asbristi. Pastaj, trysnia tjetër ju bë që mos të ngrinë flamurin e madh, i cili ishte ngritur vitin e kaluar në qendër të fshatit Bularat. Ai flamur ka qarkulluar në gjithë social media. Tani unë nuk e pash të flamurin vjetë ka ngritur Konstantino, të jemi sinqert, por me sa kam dëgjuar, donte ta ngrinte si vjet Konstantino. I thanë që mos ta ngre, flamuri nuk u ngrit. E vërtet është që këtu do të përgënjështroj lajme nga to që të jenë, nuk më intereson shtetet, ngjyra dhe flamuj, më intereson njerëzit. Dhe njerëzit duhet të rojnë në paqe. Tu nuk u ngrit dhe nuk u las një flamur dje. Dhe nuk u nxi asgjë, vetëm se u vra një njeri. Pse mendoni se viktima ka patur shkëmbime zjarim efektive të policisë? Cili ka qenë motivacioni? Jo, motivacioni ka qenë ky. Si mbas burimeve të vetë shatarëve dhe unë i kam intervistuar ata dhe i di dhe kush janë, parën se tani nuk më dhjenë këtu, më thanë që punojnë si policisë i zonës i quajtur Qani, nuk e mbajmë në bjemin, më tha dhe në bjemin, i gjori pistoletën më këtu në qendër në kafene dhe tha, ajde me ne. Ai nuk pranoj që të dorëzoj. Dhe në moment vrapoj dhe diku këte i mrapa, Pa filluar. Konstantino ishte në kafene dhe nuk ishte armëzjarit dhe ishte i qepë, pinte kafe. Nuk ishte asë gjeme vete. Pas kësa i vrapoj dhe shkoj, mori një armë, si që thonë, një kalashnikov, tre karikatura, si thonë ato, e fishek, kishte dhe një qanë. Unë pyta babajnë e ti mërëm dhe babajt i është njëri i qetë, është qobanë, është njëri i thjeshtë, nuk bënë deklarime politike. Nuk është i lidhur me këto ngjarje politike për të bërë deklarime për interesat e njëri dhe tjetrit. Më tha që në shtëpi ai nuk kishte asnjë fishek dhe asnjë armë. Ku mendohet zotërisë se është gjetur arma që përdorte viktima? Thonë që diku këtu ai kishte të fshehur. E ka pasur të fshehur në fshat? Po. Tani ne dimë që në Shqipëri ka akoma armë, bile ka dhe në Ballkan. Tani në Shqipëri ka akoma armë dhe kjo është një thirrje që duhet të mbliten armët. A ka marr avokat familja? Nuk e di, unë kam dëgjuar që familja kërkon të vi ekspertizë mjekologjore greke, kërkon të vi avokat grek, kërkon të vi prokuror grek,
sepse sipas të dhënave të jetë pjesëtarëve të familjes, kërkojnë të jepet drejtësi, nuk duan takmera, vetëm të jepet drejtësi. Unë, në qoftë se më lejoni, mund të them vetëm një koment të shkurtër, jo politik, por më shumë mediatik. Unë jam kundra gjithë ngarkesave në Facebook, statuse, dhe kategorim kishte me zotin me zotin më falë, ai që del në për panele çdo natë dhe flet për ngjarjet e policisë, që ka ngritur në mbrëmje një status që thoshte ashtu si ju vrat në 94-ën oficer në policisë dhe ushtarin dhe janë veshur në nëna tona me të zeza, dhe ne sot bravo çunat e Reneas, topi, pushka, më falni pushka, top, djem të Reneas. Kjo nuk është e hishme për një analist, nuk jam andaj me ndemrën, a i do të rrëndi vetë. Artan Hoxha, i bëj thirje që a i të distancojt nga këj status. Ne mund të them me plot bindje se unë kam qenë dhe titular i komunës me Sopotam në vitën 92-96, e një mirë realitetit shqiptar, jam rritur në Shqipëri, i kam studion në Elbasan, në Tiran, 27 vjetë jetoj këtu, Balkanës i Greke dhe Shqiptarët, sidomos tatu dy popo janë popo i farefisnor me lidhje gjaku. Trupi ka Kaçifas mësohet se ndodhet në morgun e Spitalit Rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Ceremonia për varrosjen e tij pritet të zhvillohet rreth orës 17:00. Për ngjarjen e Bularatit ka reaguar sot edhe kryetari i Partisë së Bashkimit të Drejtave të Njeriut, Vangjel Dule, i cili nuk nguroi të akuzojë policinë për paftësi. Në këto momente, ajo që mbi zotëron janë ngushëllimet dhe mbështetja për vajzën 13 vjeçare të ndjerit, për të ëmën, të atin dhe gjithë familjarët. Së dyti, një lutje për të gjithë, të respektojmë kodin shekullor të respektit për vdekjen, e cila kam bizotëruar në të gjitha fazat e jetës njerëzore që në lindje të saj. Së treti, dëshiroj që të theksojmë thirjen ton për gjak ftohtësi, por në të njëjtën kohë të demonstrojmë vendosmëri se kjo çështje duhet zbardhur në të gjithat detajet e saj me gjithë transparencën e mundshme. Ka shumë pikpyetje që e bëjnë atë edhe më delikate. Si nisi konflikti dhe nga u provokua, mbetet ende pa përgjigje. Cilat ishin rrethanat e momenteve të fundit, dhe pse dhe nga kush u mor vendimi për të dhënë një vendim dhe një zgjidhje të tillë fatale në një kohë që ekzistonin, me sa shprehen specialist me të cilët jemi këshilluar, edhe alternativat e tjera, që do të garantonin jetën. Prioriteti i parë dhe i fundit në çdo operacion policie, me përjashtim të vendit të Kim Jong-unit, është shpëtimi jetëve në radhëve të parë të atyre që operojnë, të forcave të rendit, dhe së dyti të ati ndaj të cilit operojnë. Gjë që me sa duket është shkelu në rastin konkret. Që të mbajnë përgjësi dhe pikpyetjet, që të zbardhen pikpyetjet, po vini diskutim punën e policisë shqiptare? Sigurisht që policia e ka vënë vetë në pikpyetje operacionin e saj të djeshëm. Dhe nga ana tjetër, duhet që të jemi të gjithë të ndërgjegjshëm për pikpyetjet që, si në këtë rast, por edhe në shumë rastet e tjera, çdo qytetar i këtij vendi ka për policinë e vendit tonë. Dhe në këto kushte është e domosdoshme, duke qenë se kemi dhe rastin e nënshtetësisë për të ndjerin, që ekspertiza mjekoligjore të jetë e përbashkët edhe me një ekspert mjekoligjor nga shteti grek, ku në të njëjtën kohë ishte shtetas. Por në të njëjtën kohë kërkohet që këti procesi
të jepet besueshmëria e cila do na çojë në zbardhjen e plot të ketë me patjetër garancinë dhe mendimin dhe vlerësimin e ekspertëve europian. Zotë Dule, kur thoni për mjekët ligjor... Gjere e Bularatit ka shkaktuar protesta në Athin për balë ambasadës shqiptare. Në gjere të tjera ka pasur edhe përplasje mes shqiptarve dhe grekve, ndërku që ka dhe të plagosur. Vrasja 35 vjeçarit në Bularat të Gjirokastës ka shkaktuar protesta për para ambasadës shqiptare në Athin. Ata u organizuan përmes rrjeteve sociale, ndërsa në orën 19:30 minuta u mblodhën duke protestuar në thirrjet anti-shqiptare, shqiptare të janë qenë, ti djegin me zjarr. Pas vrasjes së ushtarit grek në Gjirokastër Konstantinos Katsifas, ekstremistët e agimit të artë në vendin fqin protestuan në Athin para ambasadës shqiptare. Konstantinos Katsifas u vra nga rënea në Bularat pasi hapi zjarr ndaj policisë duke rrezikuar jetën, ndërsa nuk pranoi të dorëzohej. Ai është ushtar grek, pjesë e grupeve ekstremiste, ndërsa Athina zyrtare ka kërkuar sqarime nga Shqipëria. Aktualisht situata për shqiptarët që jetojnë në Greqi është e tensionuar. Mësohet se ka pasur përplasje mes ekstremistëve grek dhe disa shqiptarë që ka përfunduar me të plagosur. 6 persona kanë mbetur plagosur gjatë një shere me thika mes shqiptarëve dhe grekve, të ndodhur rreth orës 1:40 në Gerakas. Sipas medjave greke, 4 nga të plagosurit kanë plagë thikësh, ndërsa 2 të tjerë, një shqiptar dhe një grek, janë plagosur me armë zjarri. Në gjendjen e rëndë ndodhet shtetasi grek i cili ka plagë në qafë, ndërsa shqiptari ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas medjave greke, ngjarja dyshohet se ka lidhje me ngjarjen një ditë më parë në Bularat të Gjirokastrës, ku vra 35 vjeçari, i cili qelloi mbi policinë. Ngjarja së dielës ka shkaktuar tensione mbi disa Athinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare, po cili është opinioni i të dy shteteve? Vrasja e 35 vjeçarit në Bularat të Gjirokastrës ka përplasur Tiranën me Athinën. Menjëherë pas ngjarjes ku mbeti i vdekur Konstantino Katsifas, ministri i jashtëm grek, poshtë që mbahet nga kryeministri i Ciparas, kërkoi nga autoritetet shqiptare sqarim të plotë rreth anave të vrasjes së 35 vjeçarit grek, ndërsa e cilësoi ngjarjen të papranueshme. Dyshohet se Konstantinos Katsifas hapi zjarr me një kalashnikov ndaj makinës së policisë shqiptare, e cila ishte në operacion për arrestimin e tij. Shprehim keqardhjen tonë të thellë për vdekjen e shtrecit grek, mushëllime për familjen. Në çdo rast është e papranueshme humbja e një jete. Ne presim që autoritetet shqiptare të sqarojnë plotësisht rrethanat në të cilat u vra shtetasi grek dhe më pas do të marrin masat e duhura më njëherë, përfundon njoftimi i ministrisë së jashtme greke. Përpos qeverisë, ka reaguar dhe opozita greke për vrasjen e ushtarit grek në Gjirokastër, shefi i parlamentit të jashtëm të Demokracisë së Re, Yorgos Koumatsokas, në një reagim për media shprehej se 35 vjeçari u vra teksa po festonte, duke ngritur flamurin grek në varezet e të rënve në Bularat. Konstantinos Katsifas po festonte duke ngritur flamurin grek në varezet e të rënve grek në Bularat, por e pagoi me jetën e vet manifestimin e dieshëm patriotik. Qeveria greke të kërkoj me njëherë sqarim të ngjarjes, thot shefi i marrëdhënieve me jashtë Demokracisë së Re. Nga ana tjetër, duke u përgjigjur Athinës, kryeministri Rama në një status në rrjetet sociale thot se 35 vjeçari ishte një ekstremist i fandaksur, ndërsa ka një apel për autoritetet greke. Fqinjë të dashur, në vend ta quani të papranueshme humbjen e jetës së një të fandaksur që lloj me plumba luftarak mbi policinë tonë, e cila bëri vetëm detyrën, bashkohuni me ne dhe falënderimin e Zotit që asnjë jetë pafajshme nuk humbi sot nga marrëzia ekstremiste. Ndërkohë, Ministria e Jashtme Shqiptare ka reaguar duke shprehur keqardhjen për politizimin e pa justifikueshëm të ngjarjes në shtetin fqinj. Ministria e Jashtme thotë se ngjarja e sotme ishte totalisht e izoluar, një rast flagrant agresioni ekstremist dhe policisë së shtetit shqiptar. Sa shpreh zhgënjimin se përse Athina nuk dënon sulmi me armë dhe forcave të rendit tonë. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë bashkë me keqardhjen për ngjarjen e ndodhur në Bularat, ku mbi jetën shtetasi Konstantin Katsifa, shpreh po ashtu keqardhjen për politizimin e pa justifikueshëm të ngjarjes në shtetin fqinj. Rrethana të cilat humbi jetën shtetasi Katsifa janë bërë të dytëra zyrtarisht nga autoritetet kompetente shqiptare. Policia e shtetit ka sqaruar me detaje se kjo është një ngjarje totalisht e izoluar nga aktivitetet e sotme në zonë dhe një rast flagrant agresioni ekstremist ndaj policisë së shtetit shqiptar. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme shpreh zhgënjimin për reagimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Greqisë, e cila jo vetëm nuk dënon sulme me armë dhe forcave të rendit, po flet për humbje të papranueshme. Në fund të këtij edicioni informativ do të shohim edhe parashikimin e motit, ndjekim grafikën.
Gjithashtu gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online, më të nëndishni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, fotolajm, kultur, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri jone përbashkë. Përfundon këtu edicioni informativ në televizionin Kanal 7, ju në shkëqyn në programën në vim bashkë më rëpashë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.